fol. Po po të foli se shos. Na xhelë lodër e kokuj, m'fal. Shos kam. Shos. Am kishot? Jo. A je seriozisht? Për çka? Am kishot? Nis ma hom nuk kam shoqënit. Am kishot tash, leti nis ma jo. Mos shoqëru. A po do mi prish punë me mua? Për çka? Për krej. Dash prishin dëshuar se kam advojë lutim. Hajde me ta. Me familje tani prish punë, çfarë mërzit na, vetë bon adhaj. Stive me tjetër kanë ju. Hajde me të kalosh mirë. Për çka? Kalosh mirë dhe po është njerëzit ndryshojnë. Po ndryshojnë njerëzit. Vllogë kisha me. Po njerëzit ndryshojnë. Vllogë kisha me. Kesh pak, hajde. Po kesh, po kesh, pse ndryshojnë njerëzit? Hajde, kesh. Pse ndryshojnë, s'po foli, më mirë s'po foli. Hajde, kesh pak. Po dhe, që ta? Po kesh, ose merë? Po pse bash ti, keve dashamiri shkove mu anku e pështu? Po se jam anku, ose merë? A jo. Po fore veç ta kam shlu. A veç fore? Jo, s'ka fore. Zbona gjelilu dhe reku kuj bashkaj du vete, pëdi. Po fore mërë ta kam shlu, a ja kam shlu be fore, ka di? A, fore, aha, fore. A i tu ma loni Golden Ingel? Ska me dhe një të fundit. Ki, ki? Të fundit e kam loni. Be, hajde shkoj me këshirë mi. Të fundit e kam. Hajde shkoj me këshirë mi, sa që e ki? Jo, s'po shkoj me këshirë të ke fundit kam, s'kam, se kam. Të fundit që ta në mërë. Që e shkoj e këshirë, me pot. Edhe? Po qka me pos? Kam ata mërë. Po qka? A ki jasni? O gjelo i mërë senet i qështu? Qi qështu? S'kam. Pa ma ki borz një. Pa një qe, ku i ki mërë po? Jas pe du. U kry. Regu. Qeri dirë se fto. U kry. Hita ne vëzë, o gjela bojnë që ka të dhe ta mëne. Të këfëmit, s'kam e kam, s'kam shot që nuk të majna, se kam atë gëjle e që të ta një dhe më një. Më një ka. Po se ka atë gëjle? Fëm dhe mire ka. Asë dëshëri s'ka ka. Dhe e din shumë mirë që jam të të këshirë, shtash, apo? A e din shumë mirë? No, zemë. A e din shumë mirë që jam të të këshirë, për që ta rëshë të më bëgë një pjarë që ashtë të të ngos. E kam vërë e shumë mirë, e hëtë ka një fjallë, e bandë dhe me kësë kërë si të këshirë, për e din që jam të të këshirë në të ngos. Ka? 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 Mos me pas. Shka? Si interesan, nuk ne interesan për njëri tjetërën, se qka folë. Ka, ta është një edhe pra ne nga interesan se qka folë. Se ku me interesan mu? Si? Ku me interesan mu se qka folë? Po di që të interesan se më dënë me gjithë shpytë për, dënë me e panu, po ki për ta panu se s'ki ka me shku, okej? Kam hinë zemër, shkur që shqipë, s'ke që ka me bëmo? Po, mërëm të hinë. Kam hinë. Po, edhe tjerë më kam hinë.